U rikthyem sërish. Ju do thoni ku do ikim tjetër. Jo, s'kemi ku t'ikim, po mezi ikëm nga pjesa e parë e emisionit. Nuk po shpërngulesim dot veten, na duhet pak muzikë e mirë tashmë që të vim tamam në formë pas gjithë atij debati që ndodhi. Se na prit sërish një pjesë shumë e fortë në fund të emisionit, kështu. Le të japim disa nota kësaj pjese me një shqiptar që jeton ku? Në Greqi. Do të jetë Giulio Imeri. I cili e ka nisur karierën e tij komplet nga muzika e rrugës, nga arti e rrugës, për të kaluar më pas në Voice edhe në The Voice Greece në Greqi, për të na trofyer gjithë eksperiencën që ka pasur atje dhe deri më tani që ka lançuar albumin e tij të parë. Shumë arritje për Giulio Imeri. Giulio, mirëmëngjes, të përshëndesim. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Ju falenderoj shumë për ftesën. Shumë kënaqësi si jeti. Mirë, faleminderit. Jam gati për intervistë. Personalisht kam ndjekur, të uroj shumë suksese dhe shumë urime për çfarë ke bërë deri më sot, se me të vërtetë një vokal shumë interesant, paraqitje skenike të gjitha, një paketë e plotë. Shumë faleminderit. Ndërsa e mua është më pëlqen nga Julio, nga Giulio, që un kam prej kohësh ndjek faqe edhe që tek Voice. Coverat i ka. Po, ashtu e ka nisur. Po, siç ashtu e ka nisur edhe ka filluar dhe në rrugtimin e tij dhe pasqyrimi që bën pastaj në rrjetet e tij sociale duke i postuar coverat është kaq shumë e bukur. Shumë faleminderit. Është janë këngë të cilat janë klasike dhe janë shumë të dashura për mua dhe ndaj kam Giulio. Dhe ashtu e kam nis. Ashtu e kam nis. Pra ti ke filluar fillimisht në për rrugët e Athinës duke bërë artin e rrugës, muzikën e rrugës, të cilin e ke provuar edhe në Tiranë. Më trego pak për pasionin tënd për muzikën. Si e ke marrë vendimin për dalë për të bërë këtë artin e rrugës? Para se të këndoja në rrugë, të filloja të këndoja në rrugë, jam marrë me muzikë që kam qenë 14 vjeç e kam filluar muzikën. Jam marrë me produksion, me kompozim këngësh, kam punuar në studio profesionale në Tiranë. Dhe pas shumë vitesh produksioni për artistë të tjerë dhe krijimi për artistë të tjerë, doja të filloja karrierën si këngëtar solo, nuk isha këngëtar më parë. Dhe ishte mënyra më e mirë për të filluar një karrierë duke dalë në rrugë, pasi më ndihmoi jashtëzakonisht shumë për performancën, për përballja me njerëzit që unë kisha shumë problem, se isha shumë tip i turpshëm. Dhe kalove atë ciklin e përballjes me njerëzit aty të ndihmoi. Jashtëzakonisht shumë, sepse kur del ditë për ditë në rrugë, përballesh me shumë njerëz, sidomos në qendër të Athinës që është ka shumë turista, ka shumë vendas që janë. Si e ke pasur impaktin me njerëzit, se nëse ne flasim për publik, publiku është i çfarë doshëm në momentet që janë le të themi koncerte të ndryshme. Por ti je në një rrugë, ti ke kalimtar që mbase edhe se duan fare muzikën tënde, e kanë madje edhe mund ta kenë shumë inat muzikën tënde, por ndodh dhe kundërta që s'të njohin, por mund të ta adhurojnë aq shumë sa që të vinë çdo ditë vetëm për të parë një herë ty. Të ka ndodhur çfarë rastesh mund të të ketë ndodhur që mund të na përmendësh? Ka pas rast në përgjithësi në Greqi duhet shumë muzika, pëlqejet jashtëzakonisht shumë muzika dhe respektohen artistat. Dhe arti në rrugë këtu është më normale se në Shqipëri dhe besoj se është pak më normale se në gjitha vendet e Evropës, me sa kam dëgjuar, domethënë. Impakti ka qenë dhe është gjithmonë pozitiv. Dhe ka pasur momente që normalisht dikush është dëgjuar keq në mëngjes. Ka dëgjuar një muzikë, për shembull, anglisht, unë këndoj anglisht zakonisht tani, ndonjëherë shqip në rrugë. Ka dëgjuar anglisht e thon këndoj greqisht sepse është greqi. Po janë shumë raste të rrallë. Ka disa njerëz që ndjekin që ashtu dhe vinë ose gjithë për të dëgjuar, për të dëgjuar. Po thoja që ti ke bërë muzikë rrugë, artin e rrugës e ke provuar dhe në rrugët e Tiranës. Ka qenë e njëjta ndjesi, një jetë emocion, ndoshta i njëjti përjetim nga publiku grek edhe ai shqiptar? Bën ti një diferencë? Po, ka qenë më mirë akoma. Në Shqipëri. Nuk e di tani se vajta shumë vite që nuk e kam provuar. Unë nisa në Athinë, qëndrova për rreth 3-4 muaj këtu dhe u shpërngula në Tiranë në kohën 2018-ën dhe qëndrova në Tiranë rreth 9 muaj. Jetova rreth 9 muaj në Tiranë dhe bëja muzikë në rrugë. Ka qenë shumë më i madh impakti pasi ndoshta njerëzit më pëlqyen shumë dhe vinin dëgjonin, kanë bërë shumë shoqëri në atë kohë.
Kohë telefonin e kam provuar, nuk e kam provuar në Tiranë, sepse kam shumë vite që nuk kam marrë në Tiranë, më thënë. Por besoj se është akoma dhe më mirë. Po, Se më atëre pas. që kam. Atëre që gënduva në Tiranë ishte pak fillimi i atit të rrugës. Dhe besoj se është më mirë akoma. Po, kam pas shumë kujtime të mira në atë Po, periudhë më kohë e pas, gënduar në Tiranë. Giulio, nga arti rrugës tashmë, ti shkove drejt skenës, shkove duke u bërë akoma më shumë konkret, le të themi, në artin tënd. Na trego për vojat e tua pas kësaj gjë. Në The Voice, Në The pastaj, Voice, direkt. mbi të gjitha në Po, një në The Voice. eksperiencë si The Voice. Po, rruga ishte shka që mora pjesë në Voice, pasi dikush nga ekipi The Voice nuk e di anë gjenë rrugës, dhe ka shumë që kërkojnë në rrugë për të marrë pjesë në Voice. Më kërkuan, më kontaktuan nga kompanija që organizon The Voice, dhe shkova. Ka qenë një eksperiencë shumë e mirë për mua, profesionalisht, pasi në qëse kam qenë në nivelin 4, si da themi, në këmbë dhe në performansë, kaluan në nivelin 9, po bë një shëmbull, pasi mora shumë ndihmë nga ana vokale, këndimi dhe performimi në skenë është diçka shumë ndryshe nga rruga dhe shumë ndryshe Patjetër. nga çfarë po bëjnë në internet me video me këto gjëra që po bëj tani. Dhe ka qenë eksperienca më e mirë që më ka ndodhur deri tani profesionalisht. Ja, ta ndiqim Dhe pak personalisht. videon, se Shumë përvejmë se të tërë bukur. gjaj që këshu nuk kemi se qëfar bëjmë. Por jemi gati për të gjuar do shta diçka Po vdes, nga i kam Gjulia, lëmë ha? porostin marri kitarën. Në ke kitarën Aman, atë? Giulio, presi një latë shprej Këtu e te, kam, mos në ha? abdesi Romina. Gati jemi dhe ne. Zinë qëfar të duash, e kemi Okej. dorë. Sy e vesh. Kjo këngë titullohet Ne të dy dhe është kënga e parë e albumit. Super. Asta, super. A është në rregull një strofë, një refren? Po, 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 po. po. Fiks fare Faleminderit, okay. Ti si un diell, unë ishi tu nërsi. Më kujtohet si djenë se kisha fare të vështirë. Që kur të pash në sy, më bërë ndihem i lirë. Më bërë dua vetëm, më bërë ndihem mirë. Me puthjen e parë, e dita sot jem më vetëm. S'kisha më nevojë të kërkoja për di këtjet. Me si prisja të qiet, kaloja ditën me ty. Botësime të turbut i dhe qëtësi. Dhe të gjitemi bashkë, fillë në këtë dashuri. Zdua t'ja di për asgjë, vetëm t'jeni ne të dy. Pa mendime, pa fjalë, ti më jep lumturi. Nuk ma vjet më për botën, Sa e bukur. Bravo, Shumë bravo. Shumë Vetëm më komplimente. thuaj kujtja ke dedikuar tashmë këtë këngën. Sepse pastaj të vjen një këngë dashuri dhe zhgënjim, po shkjone të dy, nuk do asë gjë vetëm të jemi bashkë. Dashuri dhe zhgënjim është titulli i albumit Është titulli i albumit. I ke përjetuar të gjitha këngët. Ka qenë periudha je ndarë, je Vetëm lidhur, ëh. mos na thuaj që ja kam dediku kitarën, se këtë s'ta besoj. Na thuaj ku ja kam dediku. Kam dashuri gjithmonë për kitarën. Okej. Albumi, tematika e albumit ishte eksperiencën e mia personale, domethënë çfarë kam kaluar, se zakonisht shkruaj nga përvoja, nga eksperjenca, janë Jam në histori fund një vërteta. që e pranon. Dhe normalisht si artist, do me thënë, përdor pak imaginat për ta bërë qikë më interesante, normal. Kjo këngë është fletë për momentet e para të mia dhe të bashkëshorët e stime, Dimitra, kur kemi përjetuar ato javë të para të lidhjes sonë. Po qenë kjo përsta okay. këtë bijap të para. Sa të është emocioni me bukur. Bravo, Giulio, je i drejt për drejt. Jo, më pëlqen, më pëlqen. Jo, realisht edhe komplimente për këngën, sepse ishte fiks nga ato këngët që të ngjit që herën e parë që e dëgjon. Po nuk e di, çu momenti që të pash, mendova që kënga Let It Go e Passenger mund të të shkonte shumë, ose e kam dëgjuar nga ti më parë, nuk e di pse, por që po mezi po pres ta dëgjoj.
Do ta gjesh tani me? Ndoshta e dëgjuar. Ndoshta e kam dëgjuar pra, po, duhet ta kem dëgjuar që më është fiksuar që e qanë. Kujtoja pak aman. Do të thoshe që duhet ta dëgjoj tani me pak fjalë. E vaja tashik me stil. I rakti nga Greqia. Okej. Shkoj deri në atë dhe erdhi. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hit the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Okay. Bravo, bravo. Shumë e bukur, bravo dhe shumë komplimente për gjithë projektet e tua. Je një djalë për të duar trokitur. Ne ishë të ndjekim rrjetet sociale prej kohës e dim gjitha pasqyrimet edhe refreskimin e profilit që ti bën me cover të ndryshëm dhe me postime. Do një koncert në Shqipëri së shpejti? Nuk e di akoma. Po dëshire ke. Do vesh pak më shumë. Do më duhet pak më shumë, si ta them, pak më shumë ekspozim, ma do më njërë. Okej. Po që kam disa plane. Nuk mund t'i them akoma, sepse janë plane shqiptare, si ta thuash. E rëndësishme është publiku shqiptar të do dhe me zi po prezim të të ndjekim edhe nga afer. Këshu virtualisht, fansa do na kesh. Pas pak po e sigur. Falenderoj shumë. Dhe unë duha jashtëzakonisht shumë që të përballem me njerëzit në Shqipëri të performojnë. Shumë e bukur do të ishte. Gjithsesi le të jap gjithmonë mirëpritur dhe një lloj prezantimi të materialeve të Dulios audiencës, ëh, le të nxjerrim një kolazh. Po, kemi nxjerrë një kolazh nga covera, duke qenë se si ke bërë edhe klipet e plota të albumit, kështu që do mjaftojmë me coverat që ti ke bërë. Po, aq, pak më thua që na ndodhen. Turojmë gjithë të mirat, të përshëndesim, shumë sukses. Shumë faleminderit për ftesën. Tjeni mirë. Faleminderit edhe ti. Atëherë do të ikim në kolazhin e përgatitur dhe pastaj do të kthehemi në studio për diskutuar për ngjarjen e rëndë që ndodhi në Shkodër.